Një tregim të tij e ka kryeministri Ramush Haradinaj për takimin që e kishte të mërkurën me Papa Franciskun. Kryeqeveritari kosovar ftoi gazetarët të premtën për të rrëfyer se çka sakt i tha njeriu kryesor të katolikëve të botës kur e takoi në Vatikan. E kisha përgatitur me kohë një dhuratë për të, një dhuratë shumë të çmueshme, pra një letër kërkesë për njohje. Me një mbulesë të 10 vjetorit pavarësisë të llogës, e kam tha në zemër tha popullin e Kosovës, e ndjej, do të lutem tha për ju, do të lutem pashmërisht për ju, për vendin e juaj. Por sa janë shanset që njohja nga Asilia Shenjtë ndodhë si vjetë, kjo pasi që Haradinaj para prakisht takoj dhe homologun vatikanez, sekretarin parolin. Mos të projmë me paralemi me prej nesh, po më mendoj që është një situatë vërtet e mirë për vendin. Shefi të qeverisë, gazetarët po ashtu i kërkuan në përgjigje edhe për një deklarim të Albin Kurtit të bërë pak qaste më herët e ku kryeministrin aje cilësoj si të marrë me qira nga presidenti Hashim Thaçi, derisa i ja kërkoj dorëheqjen. Sa i përket zotit Kurti, tani ai është pak si papun, do të me riparu e dame që i ka ndohë mirëdarje në parti, po kërkon tema, i kuptaj, do të kom kaluna për këto që po kalonaj. Pas kësaj, Haradinaj ka komentuar dhe mos pajtime që i kam banorët lokal me manastirin e Deçanit lidhur me pronat. Këtu ai tha se shumica në Kosovë ka ruajtur kishat e manastirët ortodokse dhe se çdo vendim gjykate ai e respekton.